Kandidati i çiftit Berisha Meta për Bashkinë e Tiranës, Belind Kolliçi, ka pranuar sot se nuk ka një diplomë të shkollës së mesme, por për të mbrojtur këtë mungesë ka lançuar një gënjeshtër akoma më të madhe. Nuk e kam për, po nuk ka patur më diplomë, nuk kam si të isha pajisur, nuk ka patur. Nuk është, kjo pyetje që unë bëni është alogjike, ka patur dëftes atëherë të pjekuris. Por drejtoresha e Institutit Harry Fultz, ku Belind Kolliçi ka mbaruar vetëm 4 nga 5 vitet që parashikonte cikli shkollor, ka pohuar në një reagim për shqiptarja.com se kandidati i Foltores nuk ka marrë dëftes pjekurie. Nuk ka se si ta kishte marrë, ai nuk ka mbaruar shkollën e mesme, ai ka marrë nga ne vetëm vërtetim notash për 4 vitet kur ka studiuar këtu. Dëftesa e pjekurisë merret vetëm një herë në jetë kur ke mbaruar ciklin e plotë të shkollës së mesme, që zoti Kolliçi nuk e ka mbaruar. Pastaj nëse Universiteti Amerikan e ka pranuar pa dëftes pjekurie, është çështja e tyre që nuk ka lidhje me Harry Fultz. Edhe pse ka pretenduar gjatë një interviste në media se ka marrë dëftes pjekurie, Belind Kolliçi nuk ka treguar asnjë dokument të tillë. Në një investigim të publikuar në shqiptarja.com, faktohet se Belind Kolliçi ka arritur të regjistrohet në Universitetin Copin University në Maryland në SBA, pa mbaruar shkollën e mesme dhe më pas ka bërë një sim të diplomës. Në kërkesën e paraqitur në 2010 tek Ministria e Arsimit, ka deklaruar që kishte një diplomë të shkollës së mesme. Ministria nuk kërkon kur kopje të dëftesës së pjekurisë, por thjesht një vetë deklarim thekson Brikena Baxhaku si një mungesë procedurale që në fakt ministria duhet ta rregullojë. Kolliçi ka deklaruar shpesh se vëllai i tij ka qenë dhe mbështetësi i tij më i madh në jetë, dhe çuditërisht në vitin 2005 kur Kolliçi u regjistrua në universitet, ai punonte në zyrën e pranimeve të studentëve pikërisht në Universitetin Amerikan. Ka dyshimet forta se ka qenë pikërisht vëllai i tij i cili nëpërmjet ndërhyrjes personale e ka ndihmuar të regjistrohet lehtësisht në këtë universitet pa e patur diplomën e shkollës së mesme. Kolliçi ka rrëfyer se vëllai i tij është edhe financuesi kryesor i fushatës me sponsorizime prej mijëra eurosh në Facebook.